Arabia Saudite ka nisur ndërtimin e atij që do të jetë aeroporti më i madh në botë, një vepër gjigante që ka zgjuar vëmendjen globale. Aeroporti ndërkombëtar Mbreti Salman, i vendosur në kryeqytetin Riyadh, do të jetë një simbol i transformimit ambicioz të vendit në një nga destinacionet më të rëndësishme turistike në botë. Aeroporti do të ketë 6 pista gjigante dhe do të ketë një kapacitet vjetor për 120 milion pasagjer, duke e bërë atë më të madhin në botë kur të jetë plotësisht funksional në vitin 2030. Për ta kuptuar madhësinë e tij, sipërfaqja e aeroportit do të mbulojë më shumë se 57 kilometra katror, nga të cilat 12 do të ndahen për zona tregtare, restorante, kafene dhe zona pushimi. Ky projekt do të realizohet nga firma prestigjioze britanike e arkitekturës Foster Partners, e njohur për qasjen e saj avantgarde, ndërsa MACE, një kompani tjetër britanike, do të mbikëqyrë ekzekutimin e ndërtimit.